para sa 13 herë fjallën Budala i Budalenjve Kopeja Emerald Ndjej ke qartje për gjëndin mendore të ti me thënë të drejten por në këtë parlament ka ca sa regula kemi një kodës jeljen në zonja kryetare këvendit. e kuvendit e kodës jeljes i miratuar nga këtë kuvend në një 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 që duhet sankcionuar deputeti i cili përdor gju jo parlamentare. Dhe sa po ndodhi? Dhe duhet sankcionuar nga juve. Pa varsi se është urra ty po është jush. Për të vendosur seriozitetin në këtë salë. Pastaj për, për historinë e budalenjve apo jo, apo të hajdudve, këtu mund të jende shumë të rinjë që ndosht nga dikur kur zotria ishte minister i kulturës dhe mba më në mënd të i, ka një të dhënë të dokumentuar në analet e këti kuvendi, ikonat, kur kjo ishte minister, i mori qoj një Gjermani, dhe nuk u këthujen kur këtu. Kjo nuk është procedur, zotë. Për procedur të një, për procedur të një, po them në gjënë tjetër, për të këthujer seriozitetin e diskutimit në këtë salë, Dhe për të folur për ato gjëra që u interesojnë shqiptarve dhe jo budallënjve, siç i pretendon ai të drejtoj, do të flas zonja Ina Zhupa. Falënderizojmë dhe pres nga Juve që të merrni masën e sanksionit për gjuhën jo parlamentare të përdorur nga deputeti Rama.